Digjet një makinë luksoze në Fushë Krujë, shpëtojnë dy të rinjtë. Një automjet është përfshirë nga flakët teksa ka qenë në ecje e sipër në zonën e Fushë Krujës. Ngjarja e rënd ka ndodhur pranë fshatit Derven në aksin rrugor Thuman Kamës, mbrëmjen e kësaj të enteje. Fatmirësisht dy të rinjtë kanë shpëtuar pa lëndime duke zbritur nga makina në kohë. Nuk dihen ende shkaqet e rënjes së zjarrit, ndërkohë që policia po vazhdon hetimet.